Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu ka pranuar largimin e mjekëve dhe të infermierëve nga Shqipëria. Situatën e përgjithsoi, duke thënë se kjo po ndodhet edhe në vende të tjera. Si zgjidhje përmendi vetëm punësimin e mbi 300 mjekëve në sistemin shëndetësor, por nuk dha shifra se sa është numri vendeve vakant. Lëvizja e lirë e mjekëve është një fenomen i cili sigurisht që nuk është një fenomen i izoluar vetëm për Shqipërinë, është një fenomen i cili ka prekur vëndet e rajonit në mas, ka prekur vëndet e europiane. Pritja e gjatë për komisionim apo rikomisionim, vion të jetë shqetsimi kryesor i qytetarve që kanë nevoj për mbështetje sociale. Për këtë Manastirliu tha se shtimi i grupeve të komisioneve në disa qendra shëndetësore të vendit pritet që të japë zgjidhje. Përfundimi i ngritjes së komisioneve, pra dhe shtrirja në territor, ka përfunduar në dhjetor të 2022-shit dhe duke filluar sigurisht nga janari, të gjitha komisionet janë efektive dhe në punë për të kryer dhe për të patur më shumë lehtësi në kryerjen e komisionimeve. Vërejtjeve për koncensionet në Ministrinë e Shëndetësisë, Manastirliu ju përgjigj duke sqaruar se grupet e punës po i marrin në shqyrtim. Par janë vlerësuar nga ekspertët e Ministrisë Shëndetësisë që duhen marrë për bazë si rekomandime, ne i marrim, kjo është një rutinë punëson, sepse vetë proceset audituse janë procese përmirësuese në thelb. Projekti për autonomin spitalore pritet që të kthej tarifat edhe për marrjen e shërbimeve në spitalet publike, vetëm në ato raste kur shmanget sistemi i referimit të mjekut. Jep spitalit një autonomi më të madhe në raport me vendosjen e tarifave për ata të cilët janë jashtë sistemit referimit, pra nuk ka lidhje sepse spitalet do vjojnë të financohen nga shërbimi publik. E pyetur për mungesat e materialeve mjekësore në QSUT, Ogerta Manastirliu deklaroi se puna nuk është ndërprer për asnjë moment.